Yeah. Eagle, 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 shqiponja që fluturon lart. Në çdo fush zbresim të bashkuar. Simbole tona për të mos i tradhtuar. E kuqa simbolizon zjarr, krenari pa fund. Eagle fiton ku do të gjithë i mund. Yeah, Eagle, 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 yeah. Kategoria tret nuk ishte për ne. E treguam vit pas viti deri në natë ndaj Partizanit B. Disa bura të betuar për këto ngjyra fituan ndeshjen në të gjitha mënyra. Fitoria historike na ngriti lavdin. Sot të gjithë kujtojmë historin. Nga tribuna e dëgjohet zëri: Ne jemi bashk si një ushtri. Çdo pasim, çdo gol i art, Eagle lufton, s'dalet kur përball askujt. Djersa bie, por shpirti s'thyet. Çdo kundërshtar para nesh përkulet. Me guxim e besim në sy, Eagle është forc, është histori. Eagle, Eagle, fluturon lart. Në çdo fush, zemra zjarr. E kuqe ngjyra jon, krenari pa fund. Eagle, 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 Eagle.